Ardian Ismajli është rikthyer seriozisht në garën për një vend titullari te Torino, në prag të debutimit në Serien A ndaj Milanit. Sfida e parë e kampionatit do të luhet më 23 gusht dhe trajneri Abate po vlerëson alternativat për të ndërtuar formacionin më të përshtatshëm. Dilemat kryesore janë në repartin defensiv. Cömert, i cili luajti si mbrojtës i majtë në treshen e prapavijës në ndeshjen e Kupës së Italisë, nuk dha një paraqitje bindëse, duke bërë që Abate të rikthejë në konsideratë mundësinë e aktivizimit të Ismajlit nga minuta e parë. Mbrojtësi shqiptar shihet si një nga opsionet më të besueshme të Torinos dhe eksperienca e tij mund të jetë e rëndësishme përballë një kundërshtari të fortë si Milani. Vendimi përfundimtar i takon Abates, por para sfidës me Milanin, Ardian Ismajli është rikthyer në garën për një fanellë titullari, me synimin për të nisur sezonin e ri të Serien A në fushë që nga minuta e parë. Borussia Dortmund ka rikthyer interesimin për sulmuesin Fisnik Asllani dhe po konsideron të dërgojë një ofertë huazimi drejt Hoffenheimit me obligim blerjeje. Gazeta e famshme gjermane Bild raporton se ylli i Kosovës është rikthyer prapë në radarin e verdhezinjve që po e shohin atë si pasuesin adekuat të Serhou Guirassy. Skenari më i mundur është tani huazimi, diçka që ka tentuar të bënte dhe Leipzigu. Asllani në anën tjetër është i gatshëm për të gjitha lëvizjet e mundshme dhe assesi s'do ta refuzonte Dortmundin. Një skenar i mundshëm, Dortmundi mund ta huazojë Asllanin me obligim blerje, në këtë situatë pagesa do të bëhej një vit më vonë. Ky faktikisht ishte plani origjinal i Leipzigut, vetë Asllani nuk është aspak kundër angazhimit te Borussia Dortmund. Megjithatë, për ta kompletuar këtë lëvizje Dortmundi fillimisht duhet të largojë Silvan i cili po kërkohet nga skuadra spanjolle e Real Betis. Asllani javë më parë ishte afër kalimit te Leipzigu, megjithatë marrëveshja thuhet se dështoi në fund shkaku që lojtari i Kosovës dështoi në testet mjekësore, por nuk ka asgjë të konfirmuar lidhur me këto raportime. Qendërsulmuesi i Shqipërisë U19, Enis Rexhepi e ka nisur flakë sezonin e ri me Stuttgartin U19, 8 gola në tre ndeshje. Në përballjen e fundit kundër Bayern Munich të kësaj grupmoshe, talenti i kombëtares shënoi vetëm 5 gola, ndërsa sfida u mbyll 6-1 për Stuttgartin. Sikurse mos të mjaftonte manita që 18-vjeçari i shkaktoi bavarezëve, me story-n e radhës në rrjetet sociale i ka prekur gjigantët gjermanë në nder. Rexhepi shfaqet para emblemës së Bayern Munichut ndërsa tregon numrin 5 dhe ku vjen në trajtë shuplake për rivalin numri i golave të shënuar. Rey Manaj ka nisur sezonin e ri larg pritshmërive me Sivasporin, sulmuesi shqiptar zhvilloi 90 minuta edhe në humbjen 2-0 ndaj Kayserisporit, por nuk arriti të ndihmonte skuadrën të gjente golin. Pas disfatës, Manaj iu drejtua tifozëve të Sivasporit përmes një postimi në Instagram, duke shprehur keqardhjen për rezultatin. Ju kërkoj falje për këtë humbje, do të vazhdojmë të punojmë dhe do të japim gjithçka për t'ju bërë të lumtur në ndeshjet e ardhshme, ishte mesazhi i sulmuesit shqiptar. Performanca e Manajt në dy javët e para të kampionatit ka ngritur pikëpyetje për formën e tij, ai ka luajtur 180 minuta në total në sfidat ndaj Esenler Erokspor dhe Kayserispor, duke regjistruar 8 tentativa për goditje, por vetëm një prej tyre ka përfunduar në kuadratin e portës. Në këto dy ndeshje Manaj ka prekur topin 64 herë, sulmuesi shqiptar i cili pritet të jetë një nga lojtarët kryesorë të Sivasporit në repartin ofensiv, nuk ka arritur ende të gjejë ritmin e sezonit të kaluar. Pas dëmtimit që pësoi sezonin e kaluar, Manaj po përpiqet të rikthehet në formën e tij më të mirë. Edhe trajneri i Sivasporit Ismet Tashdemir ka evidentuar problemet e skuadrës në fazën sulmuese pas humbjes me Kayserisporin. Në këtë situatë vëmendja është kthyer te Manaj, nga i cili pritet një reagim në ndeshjet e ardhshme.